Atër ju përshëndes gjithve, po e largoj maskën ndërkohë që flas. Sot jemi këtu bashkë me Ministrin e Shëndetësisë për të taku Ministrin, Komandantin e FSK-s, gjithë bashkëpunëtorët, stafin e FSK-s, ushtarak, gjithë. Na informu në detaje për përgatitjet që po bën për ngritjen e kapaciteteve të FSK-s, por në veçanti bashkë me Ministrin e Shëndetësisë, nëse mund ta quaj inspektuam, Spitalin ushtarak po, po quaj, për të pa kapacitetet që FSK do t'i vënë në dispozicion të qendrës spitalore në rast se do të kemi nevojë që t'i përdorim edhe këto kapacitetet. Unë nuk jam shumë i njëri kështu ushtarak, po vërtet jam i impresionuar kur hy brenda, edhe i emocionuar me disiplinën ushtarak edhe me përgatitjet e Ministrisë së Mbrojtjes tonë edhe të FSK-s. Me një disiplinë vërtet të pashoqe që na bën krenar. Do të qëndroj më afër ministrisë edhe FSK-s për të ngritur më tutje kapacitetet. Do të punojmë bashkë me stafin e FSK-s, stafin shëndetësor të FSK-s, që të integrohen me Ministrinë e Shëndetësisë edhe me shërbimin spitalor për të përballuar situatën nëpër të cilën po kalojmë. Unë i falenderoj edhe për mbështetjen që ka dhënë FSK-ja në 3-4 muajt e fundit. Institucioneve tjera për të menaxhuar situatën, e cila tash po duket që po përketësohet dhe ne duhet të përgatitemi për gjitha variantet që mund të kemi përpara në javët dhe në muajt. Tash falenderoj edhe njëherë ministrin, generalin, gjithë pjesëtarët e FSK-s për këto përgatitje. Faleminderit shumë. Në qeveri jemi duke shqyrtu një mas të rejtë listave të propozuar nga Institutit Kombëtar i Shëndetit Publik. Jemi në proces, tash nga kjo ngjarje do të kemi një konsultim me kabinetin qeveritar. Unë e kam thënë gjithmonë, bashkë me ministrin, ne do të i respektojmë plotësisht rekomandimet që na vijnë nga profesionistët shëndetësorë në përputhje me situatën cilën gjendemi. Do të bëjmë gjitha konsultimet e nevojshme, me gjithë sigurisht me partnerët e koalicionit, po dhe me aktorë tjerë, edhe me shoqatën e gastronomëve. Ata kanë pas një protest, i kanë taku dhe po mundohemi që t'i harmonizojmë gjitha qëndrimet dhe pozicionit që i kanë gjithmonë në funksion të menaxhimit të situatës, por ju them që fjalën e fundit duhet t'a japin gjithmonë profesionistët shëndetësorë. Çdo antarësim i Kosovës në organizata ndërkombëtare bëhet gjithmonë në koordinim me partnerët tanë ndërkombëtar. Kjo është e vërtetë. Ne jemi dakordu që në këtë proces të rrugtojmë bashkë, sepse e dim që po nuk e patëm këtë mbështetje, ne nuk mund të shojmë për para këtë agjendë të antarësimeve në organizata ndërkombëtare. Procesi i dialogut që është duke u zhvilluar në Bruxelles me ndërmjetësim të BE-s është plotësisht i koordinuar me SHBA-t. Faleminderit.